Edhe sot, mira qytetartët e Tovës dhe rrethinës dolën në rrugë për të protestuar kundër ndotjes. Protesta u organizua nga organizata jo qeveritare Eko Guerilla, i cila i dërgoj një ultimatum qeverisë dhe komunës. Kryetari i kësaj organizate, Arianit Xhaferi, shpalosi tre kërkesa: mbylljen e Jugohromit, largimin e deponisë nga hyrja e qytetit, si dhe ndalimin e qarkullimit të automjeteve në qytet, pa plotësuar standardet ekologjike. Në të kundërtën, Xhaferi theksoi se do të ndërmjerën masa më radikale, duke filluar nga bllokimi i rrugëve e deri tek bllokimi i institucioneve, duke mos anashkaluar as objektin e qeverisë së Maqedonisë. Data 25 dhjetor 2015, keni afat qeveri, keni afat komun, 25 dhjetor 2015, ora 12 e natës. Merreni këtë ultimatum shumë seriozisht, se ne seriozisht e kemi. Merreni seriozisht. Ose përballuni me revoltën e qytetarëve të Tetovës. Nëse këto kërkesa nuk plotësohen, sot ju japim fjalën dhe do e mbajmë që nga java tjetër do bllokojmë çdo gjë në qytet. Do bllokojmë komunën, gjykatat, hyrjet-daljet e qytetit, rrugët që çojnë në Jugohrom. Por ju premtojmë se ju vim edhe në Shkup. Do ju vim edhe në Shkup para qeverisë në protesta. Sipas tij, prokuroria dhe gjykata janë shëndruar në peng të politikës dhe heshtin duke shkelur rënd kushtetutën. Bekim Tateshi dhe Arben Taravari janë dy mjek të cilët kishin dalur për të protestuar. Grimcat PM10 janë aq të imta sa që mund të depërtojnë në çdo inë të organizmit dhe nuk ka pjesë e organizmit të njeriut e cila nuk dëmtohet në aspekt shëndetësor. Sidomos në aspektin e reproduksionit, pra e cila për fat të keq mund shifet 5 ose 10 vjetët e arshëm. Kanceret në Tetovë 2010 ka pas 1200 të sëmur. 2013 deri kur mundeshim të marrim të dhënat janë 2300, do më thonë gati se është dyfishume numri i njerëzve të sëmur prej tipeve të ndryshme të kancerit, kurse organizata botërore shëndetësore ka konstatuar se PM10 thërmizat janë arsye ose shkaktar të rëndësishëm në paraqitjen e kancerëve. Ndërkohë, një tur me protestuesve kanë vazhduar protestën para komunës së Tetovës, por jo me thirrjen e organizatorëve të protestës. E gjatë protestës së pakontrolluar, një person i mitur ka hedhur një koktej molotov në drejtim të komunës, por më njëherë situata është vënë në kontroll nga autoritetet e rendit. Ndryshe, kjo është protesta e dytë që po mbahet brenda dy ditëve nga qytetarët e revoltuar të zonës së Pollokut për shkak të ndotjes së ajrit. Vazhdimi i kësaj proteste në mënyra të tjera është vetëm e dëmshme për atë të cilën jemi tubuar këtu.